Kur kanë kaluar rreth 7 muaj nga tërmeti I fundit nëntorit, banorët e Durrësit vijnë të përballen me pasojat e tij. Qytetarët, banesat e cilëve kanë pasur dëme të konsiderueshme, shfaqen të lodhur dhe të mërzitur nga situata e krijuar. Po unë duk tash vetëm për shtëpinë, se nuk do rrim gjithë jetën kështu neve. Unë e kam bleshpi me djes, me gjithë, të duk të rrit banen në shpiti me. Jo thoi në del televizor, kyri jo del aji, nuk ka pun televizor, jo vazhdo shpijet, legët I morën. Nga në tjetër, kryetaria aktuale e mëruar e bashkisë Durrës, Emiriane Sako, është prehur se institucioni qeverisjes vendore ka të pamundur të ndryshoj akt ekspertizat, duke saktësuar se në Durrës janë kryer 19.000 akte konstatimi dhe mbi 9.000 prej tyre kanë rezultuar me dëme. Kryebashkiake ka nënvizuar se nëse vazhdohet me këtë ritme, procesi do të vijohet pa limit. Po kështu, ajo I ka dhënë një zgjidhje qytetarëve që kërkojnë një akt ekspertize të thelluar. Pas tërmetit, në Durrës kanë punuar pothuajse gjithë Shqipëria. Do të thotë ASHK-ja, Fondi Shqiptar I Zhvillimit, Institutin Ndërtimit, patjetër inxhinierët e bashkisë, por stafe nga gjithë nga Ministritë Përkatëse, cilat kanë staf inxhinierik. Të gjendur në terren, këta kanë bërë vlerësimin vizual, I cili është akt konstatimi I parë. Më tej kanë vijuar objektet të cilat kanë pasur nevojë për ekspertizë të lluar, janë përcjellë në Institutin Ndërtimit, të cilat janë DS4 dhe DS5, por edhe të gjithë objektet ku akti shprehej që inxhinierët shpreheshin që kanë nevojë për një ekspertizë më të thelluar. Thënë këtë, ne e kemi të pamundur që të ndryshojmë aktet e konstatimit për banesat, sepse është jo jashtë kompetencave të bashkisë, po është një vendimarrje e marrë nga institucionet të cilat ishin autorizuar për ta bërë këtë punë. Dua të them edhe këtë tjetër që në Durrës janë bërë rreth 19.000 akte konstatimi, ku rreth 9.000 sa kanë dalë me dëme, 9.000 sa objekte, që do të thotë që se do të ecim me opinionin ose me kërkesën e qytetarëve në këtë fazë, 7 muaj më pas tërmetit, për të bërë një konstatim të dytë apo të tretë, ky proces do të shkonte në infinit. Ne kemi raste të cilat janë shprehur me shkres pranë nesh, të cilat nuk janë dakord me dëmin DS1, po e dua dëmin DS3. Këto ne do t'ja drejtojmë Institutit të Ndërtimit me një shkresë përcjellëse të mbledhin gjithë dokumentacionin, por kjo nuk është diçka normale që ndodhi. Nga ana tjetër, të gjithë subjektet të cilat kanë dyshime për konstatimet e bëra nga ana inxhinierëve të qeverisë shqiptare, ata që kanë punuar në terren, mundet që të bëjnë një konstatim privat nga një inxhinier I licencuar dhe ta dërgojnë për oponencë në Institutin e Ndërtimit. Domethënë mos ngelim në diskutime që un ka marrë një inxhinier e ka parë dhe ai më ka thënë kështu, por inxhinieri ta firmosi këtë akt konstatimi dhe të kërkojë oponencën në Institutin e Ndërtimit, I cili është autoriteti I vetëm që mundet të bëjë këtë lloj vlerësimi dhe t'japi domethënë atë tagrin e fundit ligjor sa I takon konstatimeve të dëmeve. Sigurisht sa më shumë zgjat procesi, aq më shumë bëhet e diskutueshme kjo gjë, sepse mund të lindë dyshime që pse do të bërë pikërisht tani në këtë moment ndryshimi I DS-s, nga DS-1 të kaloj DS-3. Ne kemi raste që kanë aplikuar tek portali Shtëpia Ime, me të cilët janë kualifikuar pa status, pa, domethënë të pa evidentuar. Për këto, unë kam ngritur një urdhër pune dhe do dalin 3 ose 4 grupe inxhinierësh në terren dhe do vlerësojnë me një proces verbal të datës së sotshme, do të vlerësojnë dëmin në këto banesa. Sigurisht procesi ka qenë shumë kompleks dhe I vështirë. Ka raste që jam, duke qenë se është punuar dhe me një platformë digjitale, ka pasur dhe raste që qytetarët shumë nuk janë ndodhur në shtëpi, e shohin si pa drejtë që është bërë akti vetëm vizual. Në fakt, në dokument shkruhet që akti I konstatimit është vizual. Kategoritë e dëmit që kanë pasur nevojë për ekspertizë të lluar janë përcjellur institutit, nuk janë dorëzuar që të gjitha në bashkisë, sepse ka pasur shumë godinë në Durrës, por një pjesë e tyre ka ardhur dhe ne po punojmë tani për të kaluar në fazën tjetër në projektin e riabilitimit. Ndërkaq, pranë bashkisë së Durrësit dhe njësive administrative po dorëzojnë ankimimet banorët që nuk kanë qenë të përfshirë në listën e përfituesve nga granti I rikonstruksionit apo riparimit të banesave në nivele të dëmit DS1, DS2 dhe DS3.